Já de três lázaras, vende cores, dia de um gana, é autor, é parte de agora, automia de natura, em Audi, tipo de estado, é uma paz, e alargou a minha teta, automia de andarça. Policia përveç kamerave që kanë mbledhur në lagjen Pavarësia, ka marrë të gjitha kamerat e sigurisë që gjenden në këtë aks rrugor Vlorë-Fier, pra është një rrugë dytësore që shkon nga qyteti Vlorës në drejtim të qytetit Fierit. Gjithashtu policia ka marrë në pyetje edhe 36 vjeçarin Diego Hana, i cili ka qenë edhe objektivi i atentatit dhe është jashtë rrezikut për jetën. Ai ka dëshmuar dhe ka dhënë të dhëna mbi dyshimet e tij, ndërsa policia po heton në disa pista. Një prej tyre është ajo edhe e hakmarrjes, ndërsa të tjerë të shoqëruar kanë qenë edhe dëshmimtar të ngjarjes, të cilët kanë qenë pranë vendit të ngjarjes ku ndodhi edhe atentati. Kanë qenë dëshitës të dyqanit i cili ishte në afërsi të vendit ku u godit edhe 36 vjeçari, si dhe klient të lokaleve që ishin aty pranë. Policia ka patur edhe disa mbledhje të kamerave edhe në zonat dalse të qytetit të Vlorës, po ashtu edhe në zonën e Fierit ku dyshohet se autorët janë larguar me automjetin e tyre pasi kanë realizuar dhe atentatin.